shkruan Amir Lapardaja. Kur Shqipëria është bërë lëmshëlëm, një njeri del nga amazgallat e saj dhe i futet në histori. Ai ngjitet në të përpjetën e karrierës me një frymë rrufeje, nëse mund të ketë karrierë brenda një vorbule. Brenda 6 muajsh, ai njeriu me xhurdije me brekushe vesh kapotën e generalit. Pas pak del si komandant i përgjithshëm, për të thonë se e kanë kapur xhindet, thonë se është i marr, ndërsa dikush e karakterizon si princ i gjullurdis. Udhëheqës intransigjent në një vend pa rrugë, pengi i fatit të tij të shënuar nga lart. Ky është Haxhi Qamili, më i famshëm, më i shquar dhe padyshim, më i madhi analfabet i Shqipërisë në vitet 1914-1915. Kështu nis rrëfimi i ngjarjeve në novelën Princi i Gjullurdis të autorit Berata Simon Vrusho. Po të heqësh emrin e Haxhi Qamilit në fragmentin e mësipërm, do të shohësh se në këto 100 e ca vjet shtet shqiptar nuk kanë qenë të pak të marrët dhe të çoroditurit, të cilët i kanë rënë këtij vendi kryqe tërthor, duke bërë rëmuj, duke manipuluar, duke bërë marrëzie prapsi, duke u shfaqur si shpëtimtar dhe adetar, si baballar të kombit dhe si të përzgjedhur, si të përndritur dhe si të pagabueshëm. Më shumë se sa me një emër konkret, kemi të bëjmë me një fenomen, cikli i të cilit patjetër do të përsëritet, të paktën edhe për 100 vjet, sepse këtu, më shumë se sa shkurre, harlisën përrallë aziatike dhe bizantine. Që në titull na jepet një kontrast i fort, gjullurdia si zhurmë e madhe, potere, nuk mund të qëndroje pranë vën me fjalën princ, vetë fjala e zgjedhur shërben si çelës për të shprehur mendjen tonë të rrëmujshme. Nën titulli i letrat e Haxhi Qamilit, na tregon se ngjarja do tregohet nëpërmjet letrave. Koha letrare për cilën flitet në vepër është Shqipëria e viteve 14-15, kurse koha historike në cilën është shkruar është 27 dhjetor 97, mars 98. Janë dy periudhat e mbrapshtat në cilat ka kaluar vendi. Mos vallë autori bën aluzion dhe heq paralele mes të dyjave? Nuk përjashtohet si mundësi, por personalisht besoj se një vepër që të jetoj duhet përfshi një shumësi leximesh dhe interpretimesh. Autori i Princit të Gjurëldis na merr prej dore, na shtron rrugën dhe na drejton për tek bëmat e protagonistit të tij, ku nëpërmjet 30 letrave, një prologu të shkruar nga Edmond Kon, 1915, një tjetër anonim i përzgjedhur nga autori anonim i veprës, një epilogu që shërben si amaneti Haxhi Qamilit, po pa i shkuar ngjarjeve deri në detaj, na portretizohet një figurë Don Kishoteske dhe qesharake i cili, ndonse me disa nota drejtësie brenda vetes, dëmin që shkakton nëpërmjet rrugës së gabuar që ndjek, është shumë i madh se sa do bia. Princi i Gjullurdis është vepra më e mirë e shkruar nga Simon Vrusho. Nëse botuesi nuk do ta kishte vendosur me shkronja të vogla në kopertinën përmbyllëse të botimit të dytë, se emri Endri Vajella është pseudonimi Simon Vrushos, do të kishte rrezik që ne të mos e merrnim vesh kur të vërtetën. Ndonse i fshehur pas anonimatit, Simoni kishte vizionin dhe aftësinë për të na treguar se armiku ynë kryesor është ignoranca dhe fanatizmi, se marrëzia nuk ka një kohë dhe një vend të caktuar. Ajo jeton brenda nesh dhe mund të shfaqet në çdo moment. Unë e imagjinoj se si mund të ndihej sot nëse do të ishte gjallë Simon Vrusho dhe të shite se si personazhet e tij kanë nisur sërish të enden lart e poshtë nëpër Shqipëri, të radhë me damkën e të mallkuarit mbi shpinë, duke rezikuar të përsërisin vetveten. Vetë se këtë herë tragjedia ja ka lënë vendin komedisë, duke përhapur marrëzi dhe duke u mbështetur nga dumba psaterinj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.